Grupi Enkreda Libeajt ka rikonfirmuar edhe një herë se do dalë me kandidatët e vetë në zgjedhjet lokale të 14 majit. Shihet qartë se pazari i dytë të Rama Basha po çon drejt një opozite me dy kandidatë në zgjedhje, duke vijuar kështu strategjinë e bojkotit të zgjedhjeve të 2019-s, ku dorëzoi pushtetin lokal në tavolinë. Pas ditën e së premtes, Enkreda Libeaj zhvilloi një takim në firmë të ashtuquajturin Kolegji i Kryetarëve. I pyetur pas takimit nga syri televizion nëse kanë nxjerrë mësime nga leksioni i 6 marsit, ku sigla e Partisë Demokratike doli e treta, Alibeaj shmangu përgjigjen dhe nga ana tjetër konfirmoi se grupi i tij do të dalë me kandidat të veçantë në zgjedhje. Partia Demokratike së pari ka detyrim. E ka pas detyrim që në momentin kur ka lindur si Parti Demokratike që të marrë pjesë në çfarë do lloj procesi zgjedhor. E këtu përfitoi edhe nga momenti për të thënë që nëse në një rast ne nuk morëm pjesë në zgjedhje siç ishte në 2019-ën, besoj që tashmë ka treguar që ishte një gabim. Kështu që Partia Demokratike, po doni ta sqaroj, ajo zyrtare e ka për detyrim për të dalë në zgjedhje me kandidatët e saj në çdo bashki, me kandidatët e saj në çdo këshill. Them edhe gjën tjetër, nuk jemi ne ata shkaktarët se ajo çfarë ndodhi në mars, kurse si. Ndërkohë një pjesë e deputetëve të cilët konsiderohen si mbështetës të këtij grupi kanë deklaruar se do të mbështesin kandidatët që dalin nga primaret e Partisë Demokratike. Rastet më të fundit janë ato të deputetit të qarkut të Korçës, Bledian Nallbatit, dhe deputetit të qarkut të Lezhës, Kastriot Piroli.